Raporti i parë për procesin e përgatitjes së garës së 23 qershorit identifikon Komisioni Qendror të Zgjedhjeve si institucionin më problematik. Koalicioni vëzhguesve vendor në raportin e ndërmjetëm, nga 21 rekomandime në total, 12 ja ka kushtuar KQZ-s, që sipas tyre në këtë muaj ka treguar performancë të ulët dhe mungesë profesionale, ndërkohë që nuk kanë munguar edhe ndikimet politike në punën e 7 anëtarëve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka treguar sjellje shpesh të orientuar sipas debatit politik të partive apo të përfaqësuesve të tyre. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve përgjatë kësaj periudhe ka shmangur përmbushjen e detyrimeve të vëna nga Kodi Zgjedhor, nuk ka respektuar afatet e parashikuara në legjislacionin zgjedhor, janë vëritur shkelje procedurale në funksionimin e tij dhe ka treguar performancë të ulët dhe mungesë profesionalizmi. Sipas këtij raporti, një pjesë e madhe e përgjegjësisë për procesin e përgatitjes së zgjedhjeve bie mbi partitë politike, të cilat duhet ta fillojnë fushatën 23 maj siç parashikon Kodi Zgjedhor, si dhe duhet të shmangin përdorimin e administratës apo fëmijëve gjatë kësaj periudhe. Partitë politike duhet të përgatiten për një fushatë zgjedhore me etikë të lartë, ku të dominoj përballja e platformave dhe programeve. Një tjetër shqetësim i ngritur nga koalicioni vëzhguesve vendor është edhe përgatitja listave të zgjedhësve për shkak të numrit të madh të votuesve pa adresë dhe dublimeve të shumta.